Open Cinema. Faleminderit dhe njëherë për prezencën tuaj sonë, për të shijuar së bashku atë që kinemaja e hapur do të na dhuroj për 3 netë me radhë. Open Cinema është aktiviteti sot dhe nesër dhe pas nesër, kjo është për një rikujtes. Ju falenderoj dhe ju uroj punë të mbarë. Faleminderit shumë. Ne Open Cinema ne kemi menduar hapur programin. Unë do të ftoj këtu balerinët e qytetit të Vlorës, Art Academy Plus. Një duart rokitje. Dihet tash që Open Cinema është në edicion e saj të 5. Ky aktivitet kombëtar po shtrihet pothuajse në gjithë Shqipërinë. Edhe për vetë faktin e sallave të munguara të kinemas, po edhe për promovuar filmi shqiptar dhe kinas të rinj, regjisor, operator, skenarist, të cilët me prodhimet e tyre që nuk janë të pakta këtë vit, pasi dihem shkaqjet e Covidit patën sallat e mbyllura dhe ato nuk mund të shfaqeshin. Kështu që ne gjejmë rastin edhe për këto qytete të promovojmë këta filma, siç është filmi sot që do shikoni, filmi Open Door i producentit Eno Milikani dhe i regjisorit Florian Papas. Ndërkohë keni edhe për projektin Gjona, një... Po, ajo që është e veçantë na bën gjithmonë që ne të kujtojmë kinastët e fikur që i kanë dhënë shumë kinematografisë shqiptare. Edhe sot kemi në Gjirokastër, kemi zgjedhur pikërisht një nga regjisorët më të mirë që ka pasur filmi dokumentar shqiptar, regjisori i njohur Kujtim Gjona, mjeshtri i madh. Ai ka pikturuar do të thoshja Gjirokastrën në të gjitha cepat e saj me qindra dokumentarë dhe filmi i mirë që ka marrë shumë çmime në festivale dhe deri në Itali është filmi Kështilla e këngëve, i cili kushtohet tërësisht festivalit Gjirokastër. Pamje të cilit, fragmente të cilit, ne do t'i shfaqim sot duke kujtuar edhe njëherë Kujtim Gjonaj. Janë rreth 4 filma, nesër neve kemi edhe një film të huaj që shumë i dëgjuar në vite, publiku e ka ndjekur shumë në qytete, është një film me Gerard Philippe dhe Gina Lollobrigida, i titulluar Fan Fan Tulipan. Kështu që mendojmë që krijojmë një atmosferë, tashi me këtë verën e nxehtë, për jashtë atë kinema e verore shkon një jashtëzakonisht. Open Cinema është një aktivitet i cili ndjen edhe për këtë vit rresht në qytetin e Gjirokastrës, si mbështetur nga Bashkia e Gjirokastrës. Është një aktivitet në natyrën e një kinemaje të hapur verore, e cila ndërthur si programi muzikor, si vjet kemi dhe performancën e ansambleve dhe të valleve me përfaqësues nga Vlora. Gjithashtu dhe transmitimin e filmave të kinemas shqiptare, por edhe atë botërore.
është një aktivitet faktikisht që i përqeset shumë mirë gushtit, duke qenë se është dhe ndoshta muaj më veror. Është një aktivitet që do të zgjasi fillon sot, do të zgjasi për 3 ditë radhasi, nesër edhe pasnesër. Dhe sigurisht nuk do të mungojë, nuk mund të neglizhohesh në homazhet. Sot kemi artistin homazh për artistin kujtim Gjonaj, si dhe për artistët e tjerë të ndarë nga jeta dhe së fundmi dhe regjisorin Petrit Ruka. Është një aktivitet që është në vazhdim dhe në ciklin e aktiviteteve të përjavshme, Gjirokastër pikërisht për të rigjalluruar jetën kulturore në qytet.